Disa nga punëtorët e stacionit të autobuseve në Prishtinë u takuan sot me nënkryetarin e komunës, Dardan Sejdiun. Sejdiu premtoi punëtorëve që u takuan me të se do ta mbledh nesër bordin dhe aksionarët të stacionit të autobuseve, pasi punëtorët u ankuan për përzirje të politikës në këtë ndërmarje. Pas takimit Sejdiu tha për kallëzë.com se ndërmarja punëtorëve të stacionit të autobuseve duhet të jetë në shërbim të qytetarëve dhe jo të jetë pjesë e pazareve politike. Punëtorët e stacionit të autobuseve kërkonin diçka që në fakt është komplet e drejtë dhe komplet legjitime. Duan që ndërmarja mos të jetë pazari partive, por të jetë ndërmarje në funksion të shërbimit dhe të punëtorëve e rrjedhimisht komunës e qytetarëve. Lulzim Haziri, njëri nga punëtorët, tha se në komunë nuk kanë ardhur për politikë. Sot kemi ardhur jo në emër të politikës, nuk kemi gjerosur asnjë punëtor me ngjyrë politike, po sot ju kemi drejtu institucioneve cilat janë kompetent për zgjidhjen dhe mbrojtjen e drejtave tona. Punëtorët e stacionit autobuseve të martën bajtën takime së tyre për të diskutuar lidhur me shkeljet dhe diskriminimin që u është bërë nga ana e ish-drejtorit Ylbert Qitako. Në shtator të këtij viti në stacionin autobuseve u shkaktua tollovi pas shkarkimit të kryeshefit ekzekutiv të stacionit autobuseve, Ylbert Qitako.